Qa bo me bab? Ej, a bo më të veti shka bre? Ha, qa ki? Ej, qa po ta merr menja bre, bab se koqa ja kom nis mu fry pak e deshta mja nis mu ushtru, mu lajmru në fitness. Qa po ta merr menja, më kishin nimu pak me pagu kështu muj e muj. Ja, jo që je fry, po do më të hongër dresi, do më pelcit më bab, se që je bo sa i bure, sa i bure 2000 kila është. Vesh kërysh të ha bo njerë 20 kila sa i bëston, po ty bën të ke arrit gjo, bo, as me fitness, as me kurgjo, me këta kry, të ros, të natën. Kur jo, Red Bullat, ka të sjellë shka i Red Bull me veti. Kur diçka më arrit s'ki më bab, harrove. Po qysh o njeri, kur s'mujte më motivu pak, nashta më ma thonë naj fjallë të mirë, më me arrit djali jam anë sen, po gjithë po ma prish motivimin këtë, veç të më kritiku. Po çfarë motivimi më bab? A je ka shë vetën që je bo sa i lop je bo. Po thuti se je naj sen ma mirë, këqyre vetën të hongër keksat, kanë të kop diabetit, ka kop, shi. Hajde, hajde, ca soj rrugë i edhe ti. Po më kallzon ti mua, hajde se keme po, qysh ku më bo, si Rambo ku më bo. Mëre kali dhe ju. Më qëre ca derë se myti për moja që ko për jashtë.